Të paktën 168 persona kanë ngelur të vrarë, 750 të tjerë të plagosur dhe 33 janë shpallur të zhdukur pasi një tsunami që ka goditur Indonezinë. Sipas autoriteteve vendase, tsunami mund të shkaktuar nga një rritje jo normale e beticës për shkak të hënës së re dhe një rrëshqitje dherash në New York. Gjërat të ndodhura pas shpërthimit të vulkanit Krakatoa. I njëti vulkan është përgjegjës për një nga shpërthimet më vdekjeprurëse të historisë. Atë të vitit 1883, që shkaktoi mbi 36.000 vdekje, Indonezia është një prej vendeve më të prekura nga fatkeqësitë natyrore, pasi shtrihet në të ashtuquajtur unaza e zjarrit të paqësorit, ku pllakat tektonike përplasen me njëra tjetrën, duke e bërë zonën të prekshme nga vulkanet dhe tërmetet më të fuqishme të botës. Lëkundjet pasohen nga val të mëdha që shkaktojnë tragjedi në humbje jetësh njerëzore dhe shkatërrime qytetesh e banesash.